Bashkove i mashtrape, ma hudhe i e shkape me mjere, shkape me me lamema. Zoja zhëtë i si që të thashtë, kthehemi prap tek politika mas asaj pauze që bëm që dëgjum pak muzikë të mirë. Kthehemi politikë, kthehemi këtu me kryetarin e partisë agrare, ambientaliste, zotin Agron Duka. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Si jeni zotë mirë juj? Mirë, mirë. Si ja keni kalu? Mirë, qik, a u lodhët atje se ju pam që ishit në fushat? Po, lodhët qikë. Ma në fundë me thanë partia agrare ambientaliste fillon fushatën para partive tjera në koalicion bashkë me partijit e tjera për bashkinë e kolonjës. Po. Po? Po. Mirë, kur ju futë kësaj gare, a patë në pak parasysh dibre? Jo, jo shumë, sepse nuk janë të ngjashme. Një edhe dytë pasaj duke qenë kandidatura jonë, vajtë edhe qarë. Më thënë qërë mënyre do të bëhet fushata dhe si do të zhvillohet. Unë nuk gjykoj që këto zgjedhje pjesme, vendore, mund të jenë vendimtare për zgjedhje ashme politike. Tregusa janë? Po. Tregusa natyrisht janë, aha, po si janë vendimtare. Shalë. Se normalisht ka një specifik zgjedhje vendore, dhe individi ka rol shumë atë madhë dhe sa në zgjedhjet parlamentare, sidomos në këtë kohë zgjedhore që jemi. Që të jemi kështu tamam të hapur, këtë rradh individi është më i mirë se sa i tjetri. Atë tjetri nuk e njohim, ne na munduam me gjithë individ mirë këtë tonin. Po. Ka aftësi të mira menaxheriale, i përket një familje të mirë, të madhe, patriotike, atë që vlerësohet shumë kolonjë. Këto janë tregusit që ka ai, kurse tjetri Rama si duket kohë të fundit ka trendin ndaj mjekëve. Doktor prapë atje? Doktor prapë dhe ati, doktor. E që duket më të përsëritit për Shkopia. A, ne se duhet me pyetur Ramën të ashti se të paktin ta ketë në regullet? Nuk është nëj qudi e madhe, edhe sigur të përsëritit, po të paktin të bëhen zgjedhje normale, edhe të fitoj gjeshme i mirë. Po, vite nga rraft e majta, i cilës parti ka qenë? Se vite nga majta, kështu një gjumë. Kësë ka qenë mes një parti, kjo individi, po vlaj vetë ka qenë deputet në vitin 97-2001 me Partinë Socialiste. Me Partinë Socialiste? Dhe me thone pas keni vunë plan me arruca vota majtas. Jo, me arru, jo, po... Jo, po erdhen votat si majtas dhe djathas, votat nuk kanë gjyrë, votat futit njëtë në koshë, shu një ne i pranojmë. Mirë, pse në opozit? Pse jo... Partia ju. Po në opozitë ishim, jemi realisht në opozitë. Po pse? Dhe më thonë, partia Agrare Ambientaliste ka që në 2005, që ka bërë koalicion, ishë kryetari partijës Agrare Ambientaliste, zotin Gjuveli, po? Me zotin Berisha, edhe koalicion e tërë i përqendit se ka qenë pushtet. Po. Që në 2005-2009, partia Agrare Ambientaliste ka pas një ministri. Më vonë pasaj dole në opozitë, ata që ishin në koalicion, po? Normalisht ngelin opozit. Dhe ju vazhdu të rritë. Ashtu si që ka qenë, si që ka gëzu ato të mirat që ka dhe pushteti, do të gëzu edhe ato punën edhe në opozit. Për në të mirë shakë... Kurse ne këtu e kemi gjatë, në opozit e kemi gjatë. Duke qenë që do të qështja kryesore... Nuk joftoj njeri hajdeni me koalicionin qeverisës? Po, do të me bo numra që të stojnë njerë për herë, po onë gjykoj që duke qenë që qështja kryesore që bullon partija Agrare Ambientaliste, janë qështjet e zhvillimit rural dhe qështjet e mjedisit, cilët nuk është polulzojnë. Agrare ambientaliste nuk polulzojnë? Agrare jo. Me ke talësh. Me ty. Ti talësh me... Po e më përstila unë. Si mërë agrarja nuk polulzojnë. Po Shqipnia është jeshil gjithandej më. Ta shtisash më asë o korë, po... Flasë për kulturët bujësore tradicionale në Shqipëri. Fajnë zekon pëse nuk është kulturë bujësore tradicionale hashashi? Tradicionale nuk është. Ma fare se këndu ndi që plakat dikur i kanë vuf mjetë me fjetë me hashash mërë bërë. E mi i kam pas mjetë që në garoqe lullesh, që në... Po, që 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 ka arti ushtu provimi. Bëhet fjalla për si përfaqe në hektarë, që që nuk është në lojë. Ne bile kemi shumë kulturat tradicionale që kanë shku drejtë zhdukjes edhe në njënjë drejtë përgjysmimit. Si që janë bimë të arave, gruri, misi ka shku drejtë përgjysmimit, ose soja që nuk bidhë të fare, për gjaj që gjithë si dhe fare. Se, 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 vendi me hashashën si a puna? Ka shumë, dhe më thënë, janë njësër që ështesh në kompleksitetin e tyre që do të kërkoj një emision tjetër. Po, unë kom bështypin që njerëzit mund t'jen këthyke kultivimi hashashit, për shkak se nuk kanë kushtet që të kultivojnë ato që kanë pas traditë gjithkohon. Se kosto e produkteve bujqësore në Shqipëri e shumë e lartë. Kurse kjo bima hashashit duke qenë që ka
dhe më thënë, shitët shtrejt, dhe përbalon zdo loj kosto. Ashtu, he? Po. Që patëm i takim, ti mendon se nuk ka nëj orientim, nëj direktiv që du të mbillet me... Tu qepim i kodrave dhe maleve dhe ti bëjmë ato pjellore si dhe fungshat? Nuk besoj se është direktiv. A ke qenë takim durës me kryeministrin ti? Ja, se unë jam në opozitë. Si? Unë nuk gjykoj që është direktivi, aq më pak e Partisë Agrare Kapitaliste, po as e Partisë Socialiste, nuk besoj. Ja, ta shofim bashkë takimin në durës. Jo, unë gjykoj që, në më thënë, i detyron halli njerëzit që i t'i kthejnë ashashtë. Takimi në durës, unë isha prezent vetë. Takimi në durës me kryeministrin. Që ga ba me bujqë aty, me... Edhe kryeministri tha kthejnë ashashtë? Jo. A ta shofim bashkë takimin? Shofim. 2 minuta, i humë me mu këtu në studio, unë edhe gjithë të rishikusit e bashkë me kryetarit e partisë agrarë ambientaliste që të ta detyroj me fanë, kryeministri i ka të drejtë. Jebe. Faleminderit që keni ardhur dhe është kënaqësi që jam këtu me Vangjushin dhe me Samiun. Sparit, faleminderojmë shumë zoti kryeministri që na bekenise që arritë më orë direkt këtu me që halët me ne, sepse kemi halët jo pake. Interesi, jo ideologjia, jo urdhri nga lartë, interesi, ne na bën të dyve që të bashkëpunojmë dhe themi, ne të dy dhe gjithë tjerët rrethërotu, qa du të bëjmë që të fitojmë më shumë? Ky është pytja. Pa pra, kjo është pytja, thëmë dhe unë qa du të bëjmë, pa, kush dojë dite, ne, na thujti që je kryeministër, ku ta marëm, ku tim dhe që kretit, që qa du të bëjmë që të fitojmë më shumë? Ju jeni mësu të fitoni, sepse jeni bëtë gjithë pasur, në mësuri edhe ne, mos banë pasur, sa jo, po di qka të fusim gjep, të shjem galamaj, të lute. Ne duhet të mbjellim diçka, një nga produktet që është më i adapti për zonën që jemi dhe për cilin ne sigurojmë treg. Hashash. Hashash. Në zonën tonë në Shqipëri bëhet hashashi. Në mal, në kodër, në byll, në fush, gjithanë. Hashash. Për ta mbjell duhet të bashkëpunojmë për fara. Jam dakord. Jam totalisht dakord se këto farat e fundit që kanë hyrë vietnameset nga kanë prish punë të madhe shumë. Me të vërtet japin 3 prodhime në vit, dhe më thonë 3 herë mund të mbjellësh, për nuk ka produkt duke dzirë ma shumë se 100 gram, s'ka dalë me interes fare. E jo na po dzirë dhe 1 kile. Fara është problem, fara. Jo ti me i farë tjetër, unë me i farë tjetër, a i me i farë tjetër, dhe pastaj ne nuk e grumbullojmë dot që ta shesim zbashku. Ke drejt, këtë them edhe unë pra, jo një farë tjetër, jeni një farë tjetër, bindë dakord gjithë për një farë, farën tonë. Me një farë, me cilësi sa më të mirë, dhe në shqitje jemi bashkë. Pastaj, nga shqitja, unë do marë që kam produke 2-2-2 të mi, ti do marë që ke produke 2-2-2 të tu. Jam krejt dakord vetëm me i kusht, të 2-2-2 që jemi që kam prodhu unë, mos më kërkoni më shumë se 20%, kemi ra dakord, se e kanë marë fesht edhe italian. 20% ju, 60% unë, se na vjen në njerë i thot 50%, pastaj aty s'ka dela s'kosto, ja s'me pagu punëtor, da su idjen, vadin, e keni pra si shto hargjoj për idjen, le ma ta marim, ta thajm, ta paketojm, plus që na kap guardia di financa, që që 60% me 20%. Dhe mbi të gjitha, ne kemi drejt që të themi, unë po e shes. Tjetri ka drejt thot, unë po ja blej edhe këtyre tjerve dhe po jap 1% e kudion. Pra, bëjmë një treg normal, se për ndryshe, 25 vjet duke ardhur vërdall, si shtoj të shpreha duke i gjimu bishtit. Shumë faleminderit se do të shkojmë në një takim tjetër. A je dakord do të di që fara vietnamesin a ka prish punë? Me sa, dhe më thonë, kuptoj unë, a i ka desh, dhe më thonë, të bindi një fermeret atje për rajonalizimin e kulturës bujqësore. Dhe të thotë që të bjedhe një loj kulturës, mënyrë që dajnë të organizuar në trekt, këtë kosë atjerë. Ku se pjesë atjetë është montajë i hoti, që është bërë shumë bugur faktikisht. Por, edhe po të kalë, edhe nëse, në më thënë, këthemi ke pjesë serioze, kryeministit gjykoj që ka gabime konceptuale. Shpesh herë a i merë atë
Rolin një ministri bujqësie. E di, kako. Po shiko, kam i pyti unë. Si the pjesa, pjesën serioze të kjo ministri? Jo, pjesën serioze, kam fjallën pa montaj. Pa montaj, pa montaj. Pse, nuk e di ti që ashtë Edi? E di më. Që ti di më? Që ashtë Edi? Krye ministre, ministri bujqësie. A ta njëzojmë vetë që thot Edi, që ashtë Edi? Që ashtë Edi? Edi Buffon. Edhe je, se nuk e ka dhe shumë mirë, ma të rego që ashtë Edi. Edi Buffon. Edi... E di që bon kë, dhe më thëmë, kur bon në i gabim që gjykohat nga opinioni publik, si, më thëmë, si gabim, atëherë këj mundohet që ta banalizoj edhe ta nxerrin pa gjithë kohën që gjoja që kjo që gjohë fare përëndësishme. Këte taktika më djek edhe i herë në një punojnë së ambasadi që kapi nga veshi, fillo të gjdoj emision televizion që shkote kapte edhe moderatorët ka veshë. Zëti thu që jam Buffon, kështu që jam gajsoj. Këtë gabim e gabo me neshen ekipit komptar, ku kështë e veshë, ku gjdo njeri që ishte stadium, ishte me simbolit ekipit komptar, Rame ishte me një gjup me simbolit italisë. Ka pot njëtën edhe këtu. Një gjo, aty nuk ka faj, sepse unë kam pa veto, kam pa unë kancelarën në Gjermane me gjup me flamurin shqiptar, kam pa pasre presidentin italian me flamurin e Kosovës, këtej. Shma me e menja, nuk beshe. Biles edhe Obamin e kam pa këto me flamurin. Vajet, ku është, që pozicioni është, që në gjaj është, po evenimet e tjela kër lune kemi komptarë, shkohet gjithmonë me simbolit e kemi komptarës. A duket dhe ty që shërake? Ashtë duket. Të duket që shërake dhe ty. Mëllë atë hashashe është problem. Se jeni partia agrare ambientaliste. Për dhe sa asha që ka hyllë dhe dherë të lojnët e kalamajve, e dherin kong, që ka hyllë e kong? A këtë gjuti kong me asha? Naturisht që shumë problem, nuk është kjo, dhe më thonë, sepse jemi në partija gramë italice, sepse po ta shofim në këtë sy, do të trajtojmë si gjithë kulturët e bujqësore, që është një bim. Po ta shofim me problematikën që i sjela jo, gjithë shoqërinë shqiptare, ashtu që thonë i dhurë, edhe rinis, atëherë është një problem që gjenërojnë për sëri krim. Gjenërojnë krim, gjenërojnë edhe vota? Ma kejnë akoma, se vota kur ka në themel dhe në bazë të ardhura kriminale, naturisht që do riciklohet gjithmonë negativisht. Kongën e fundit e keni gju? Tatën. Jo, po timen, që dalin që këndon populli? Jo, se këndon. Se keni gju? Jo, lutem e kemi gati regjia? Shumë të mura, ka dërbim bëj një qindë vota, o
si darkon deputetin o sta murao Pom dyqanin a vërdetit o sta murao Tak si darkon deputetin o sta murao A sha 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 o sta murao Ta dhe mun si dalin zjedhjet o sta murao A sha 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 o sta murao Dhe mund si dalin zjedhjet o sta mura Shë bukur që jasë, shumë bukur, si realizim shumë e bukur Si realizim i bukur, si dalin zjedhjet Po, ne këta hymë përfitu, këto zjedhjet pjesme, 2017 se li po. Ta shti, një sekund, do përdojt në i lek hashashin zjedhjet pjesme, apo i ka lanë mi përdojt gjitha njës? E ati është krim kontinentale, krim eftoftë, nuk kultivohet Nuk kultivohet, ati nuk kultivohet. Janë detyrum me i pru pare për e zone tjetër që ka kultivu ma shumë, e? Po, aji, dhe me thënë, popull atje, me thënë drejten, praj që e një afun, është qik më vështirë për të blejë për të shqit, pavarësi se ekonomikisht kanë probleme shumë, po janë njerës me i farë kulturë, me i farë tashmije kulturore, edhe besoj që i vlesojnë ma shumë në personën që i do zjedhën dhe sa një sasi legë që më kanë e 2 ditë, 3 ditë. Po marojnë këtë zjedhët lokale, të pjesëshme, po vjenë 2017. Prap. Qa koalicioni? Ne në koalicion të jemi, këtu do hymë, sepse koti zjedhore është i tijë, nuk mund të dalë zhvetën. Dhe ishte shumë i që qdo parti politike të provash vetëm në elektorat. Të hysh me këte koalicion apo me tjetë? Këtu ku jam. Këtu ku je? Po. E sigur t'ja garantume? Sigur, në 2017 dhe hymë me këtë koalicion. A di pse, se si shumë të pësës... Ja, ma, që si është problemi? Marko Bello. Një. Gazbishga. Gazbishga. Dë. Dë. U kam pa dhe ca ekstremista, kështë thonë, dhe dhe që i ka... Të pësës. Pësës, që kanë ardhë. Mirë, aty kanë ardhë pësës, kanë ardhë pëdës, kanë ardhë pëbëdënjes. Mora ta të pësës, bjesë, edhe pëbëdënjes kanë ardhë. Po, si jo, thoma mi që i pëbëdënjes. Po. Problemi është këtu që njerëzit politik janë më mediatik sa njerëzit e zakonshëm. Ta them të gjeshtë. E duke qenë kështu, ardhja Marko Bellës komentohet shumë, po të them sinqerisht, shumë sinqerisht, ne sot kemi pas një takim për shumë në lejsh, me strukturët e partijës agrarë vitaliste, vetëm njerës të strukturëve ka pas 200 veta. Kështu që i prurjet nga njerëzit normal, që janë shumë të njërë dhe profesional në fushët e tyre, por nuk njife mediatikisht janë shumë të mëdha se sa një individ. Mirë po këto, komentohen, kështu që s'ka që për, nuk i rëshqet do të se punë. Kështu që se Erdi Marko, Gazi, Genc Juka, apo Uran Metko, Majtës e Tjatës... Nese, Genc Juka është djathtas, Metko... Nuk do të thotë që këta, dhe me thënë, përfajsojnë gjithë përreti vinë këfaje. Dhe me thënë, një të imë lalë gjithë ato njerës që s'kanë vëdhëm atajnë, Majtës e Tjatës, s'kanë punë vëdhëm e ambientin. Edhe me bëjësin. Ka dhe një problem që, dhe me thënë, së mund të lemi pa thënë, dhe me thënë, nuk mund të mshihemi. Që partija ga mitalisa, që parti qështi, që me edhe me qështi të saktuar, si që që jo qështi dhe probleme rurale, bëjësi, blektori, peshkim, ambjent. Nuk është një parti që mund të gjithë gjithë problemet e Shqipërisë. Që do të thotë, brënda gjithë të saj, në ato ishë ka më të ebër njës të këtyre profesioneve. Po apër e shtuar, sepse për gjithdo partij është apër edhe profesionet tjera. Pra, ne mund të prekem, apo mund të cekim edhe problemet tjera që janë shëndetësia, arsimi, etjera. Por, qështet që ne mërëmi gjatë gjithë kohës, edhe që do mërëmi në të ardhen, nëse jemi në opozit, apo nëse jemi në qeveri, do jemi pikesh të qështet. Duke qenë kështu, një minut, duke qenë kështu, nuk është shumë rëndësishme, dhe me thënë, ideologia e majtë për djatë. Sepse këto lë probleme që unë thashme për para, që të mëse zgjas, nuk e probleme që mund zgjidhen vetëm ideologikisht, po zgjidhen nga në praktike, pra nga profesionistë mirë. Shqyqër, ishalla për vjen dita që me e bakë të punë profesionistët. Po ta është një e për listat hapura apo të mëllë? Unë jam për listat hapura. Jam për listat hapura sepse mendoj që njëzit duhet konkurojnë edhe të mos e mërohen. Po doja arrimi këtyre listave të hapura, sepse PS-ja ka dalë kundër, po edhe PD-ja me që shofun... Nuk besoj për shkak se partitë të mëdha, ose u dheqit, kryetarët e partitë të mëdha, ndjehen mirë të emërojnë njerëz, pra ka një pjesë pushtetit, si do që dalin zgjedhjet, jo pjesë e konsiderueshme të pushtetit. Pra, gjysma e parlamentit njëra dhe gjysma tjetër i ka po thëse të emërojnë vetë. Kështu që nuk besoj se mund të lëshojnë nga pjesë e pushtetit vetë. Unë do gjykoj që listët e hapura nuk devion votën, pra vota shkon aty ku popullë dhe votën,
realisht. Qartë, nëse populli do me votojë kriminal, ta votojnë se ka përmendëret vetë. Po, normal, përmendëret vetë ka. Pa. Kurse kur ti jam çef ke listat, nuk ka faj popullit. Atëherë ti je manipulator. Po, po, ke do ngulni kontë kjo, do e kërkoni aty në koalicionin. Po kush na pyet ne aq sa mundsi kemi po. Ashtu ë. Ne na mbledh gjithë ta dvegjlit, kena bë takime, kemi fole, kemi. Po pse s'delim në vendim gjithë të dvegjlit, si më thon. Po jemi në proces për të përpiluar një qendrim për këtë punë, qoftë edhe me protesta, po. Po. Un nuk jam shumë optimist që mund të realizohet. Listat e hapur dhe problemet tjera që ka kodi. Po, edhe, me kodi, me këtë kod do hym, domethënë. Problemi tjetër është edhe votimi në numërim elektronik. Ne po, do vazhdojmë të numërojmë. Ta thaj, votimin elektronik harroj e thash edhe këtë vit do më marr vet. E do më numëroj vet ata Hollandi. Po, po, nuk është vetëm Hollandi që përfaqëson gjithë. Shumë ai Hollandi është një ndër intelektualët më të shquar aty me priardhje shquar. Është politikan aktiv faktikisht, po un do të thosh aktiv apo pasiv? Aktiv. A nuk është pasiv? Në parlament është shumë aktiv. Në qovë se kemë fjallin si politikan. Për si politikan fjallë gjithmonë, për qa mund fjallë tjetër? Parlament është shumë aktiv. Pse ti për qa kishe fjallin në qovë se kemë fjallin? Nuk e di për që ti për qa të dëshme në rëndi. Shtu që, unë gjithko që e shumë e vështirë të realizohen, po sidomos edhe kjo numërimi, dhe që të them, është një të merri vërtet që gjatë kohës fushatës zgjedhore, edhe numërimi sidomos të votave, Shqipëria duket sikur është në gjendje lufte. 2-3 ditë, 4 ditë, ka rase i vazhdo një javë, njëzit mledhë në përpallat e sportit në përqeta duke numru, në një kohë që sot është shumë më thjeshtë për të numru në elektronike. Po për votimin e emigrantave, asë bëhet fjallë. Do ishte shumë mirë si kur të votonin e emigrantave. Se ata dhe ka një gjarë, ata nuk i blenë dot me e thesmjel, dhe më thonë, në emigrantat nuk blenë dot. Do thush që është votit qikë ma cilëcorë, për vota një lojë është. Një lojë numrojë, po nëse ne jo i bëmi keq një të keq jashtë madhe vetes, nëse ne vazhdojmë edhe të shesim të blejmë vota edhe 2017-ën po. Sepse po mirë, do e lëmë Shqipërinë shumë mbrapa. Fund fundit harrojmë që ja lejmë fëmijët tan, sepse themeli dhe baza gjithmonë fillon tek zgjedhjet e lira të ndeshme. Nëse s'ka zgjedhje lira të ndeshme, nuk ka administratë profesionale, nuk ka zhvillim, nuk ka si përpara, nuk ka integrim. Po mirë, atje tek këto zgjedhje të ardhshme, numrimi elektronik nuk ka. Kështu thënë, po në qofë se ka një vullnet pozitiv, unë gjykoj që arrin të bëjnë numërimin elektronik. Nuk është, nuk është se nuk ka kohë fizike, thonë 8 muaj. Imagjinoj se që më të bëdë për 8 muaj bënë, që dje... Për të ishte edhe i muaj ma shumë, këshin bëjë fmi. Po, edhe një këshin bëjë fmi. Po edhe më të bëdë, sepse është... Ligi bëjë satanik e bëjë... Një për shtyën zjedhët dhe... Shtyën zjedhët më mi kompromis... Pa kompromis fare, ka... Dërgëton presidenti, ka një periud pranë verë dhe një vjeshtë. Që i arrim edhe 9 muaj. Edhe 9 muaj, na për 9 muaj po bëjmë fmis, po bëjmë keni pal numrin elektronik, domethënë. Taulën, lidhë mendin. Lidhë mendin taulën në fund. Jo, nëse ka dëshirë bëhet. Pra, nëse ka vullnet politik bëhet. Nëse shifet me një anë shpirti, sepse ata që sot janë pushtet natyrisht kanë më tepër leverdi që numërojnë kështu në mënyrë mekanike. Po. Po shumë shumë arsye, atëherë ato s'bën asnjëherë, se sot janë këta, nëse vin tjetër. Po dhe uja po rritet. Po dhe uja po rritet goxha. Po mirë, ata faktikisht... Kjo lufta e dy partive të mëdhaja për me bloku, se në fakt kështu filloi e gjitha, lufta e dy partive të mëdhaja për të zbrit metën. Krijojnë vrimë asa dur, kjo fuqizoi partitë e vogla, më duket, se partitë e vogla s'kishin rrugë tjetër veç rritesh. Nuk ka ne fuqizim të madh faktikisht, po gjithsesi PDU-ja është vërtet ashtu siç thotë, ka një elektorat stabil, sepse përveç atij emrit që është për integrim dhe unitet, pra në PDU futën edhe shtresa të tjera të popullisë përveç popullatës përveç Çamëve. Çamët janë baza, edhe janë një sasije e madhe, cilët përgjithsisht, jo të gjithë, po janë konsekuent marrëdhënien me PDU-n, kështu që ka një numër konsiderueshëm deputetësh. Na. Kohë, po të hash shumë partia? Po çdo gjithë ditën. Nga mesi deri në darkë, këto 5-6 muaj. E përqef s'ka me të kohë fare? Po, bëjmë punë e qef me i dhenë. Si? A, i banë të dyja një dhe? Edhe punë edhe qefin. Shena pa ka herë. Nështë s'ka. Kjo të thotë që ti përmerë shumë me punë, s'ke ka për qef. Pa pra, kjo është punë e pra. E ke fajnë ti, unë. E ka fajnë unë. Zoja, zotri, kishim nga si që ti ndanim disa minuta dhe disa qështje që janë të momentit, që nga prekin interesat e gjithë dhe zjedhjet vota, se ja kira bo vetës tonë shumë vetë, të më thanë. Edhe me kryetarin e partijës agrare ambientaliste, zotin Agron Duka, si kryetar partijet,
Duke si më jega. Ja, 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 ti nuk. Një lloj, një lloj. Popullor prap me gjithë. Shkputemi për 30 sekonda publicitet, mbasi falenderojmë sponsorin ton Apkom, mos harroni, mjaftot merrni vetëm internet me Apkom dhe i keni falas 100 kanale televizive. Do të kthehemi përsëri bashkë pas 30 sekonda për një mbyllje të vogël.